Pavarësisht aksionit që policia rrugore ndërmori gjatë muajit mars për të ndëshkuar shkelësit e kodit rrugor, statistika tregojnë se muaj që lan pas ka një rritje të numrit të aksidenteve. Në muajin mars në të gjithë vendin u shënuan 165 aksidente. Ato shkaktuan 14 viktima dhe 178 plagosur. Krahasuar me muajin janar e shkurt, numri ngjarjeve rrugore ka pësuar rritje. Në janar ndodhën 130 aksidente dhe në muajin shkurt 118. Në pjesën më të madhe ka rezultuar se shkak ka qenë shpejtësia te normave të lejuara dhe parakalimet e gabuara. Gjatë kontrolleve dhe monitorimeve të qarkullimit të automjeteve, duke përdorur mjete të pauniformuara, kamera, radar e alkol testues, muajin që lan pas u vendosën 33.614 masa administrative, shumica e tyre për parakalim të gabuar, përdorimin e celularit në timon dhe gjoba për tejkalim shpejtësie. 150 shoferë janë arrestuar dhe 983 patenta u pezulluan.